pasojet. Brëmjesë e njëtës ka shënuar vigilin e krishtlindjes në gjitha kishat e Shkodrës dhe më gjërë. Besimtarët e krishterë janë drejtuar shtëpisë së Zotit në lutje në pritjen e lajmit të lindjes së Krishtit mbret. Në katedralin e Shënshtjefmit janë përqëndruar ceremonitë kryesore fetare me rastin e lindjes së birit të Zotit. Meshën e shenjtë ka celebruar arqipeshvi metropoliti i diocezës Shkodër-Pult, Monsignor Angelo Massafra. Është vërtet një natë e bukur. Kur edhe ne njëherë jemi thirur nga të rinja shenjte të sodisim e të bindim e dhe nëse nuk jem të bindur se Zoti në do, ne jemi në zemër në Zotit. Kemi të gjuar engjull i cili duke folur barint tha pace në tokë njërizve që hiu i do, që hiu i ka për zemër. Festa e Krishtlindjes është vërtet festa e atit e mëshirës së atit. Edhe në veçanti në këtë vit, kur jemi duke grentuar viti jubilar i mëshirës, një dhurat që nga ka bërë Papa Francesco, ne me edifisht mund të themi sot në këtë brëmje atit, faleminderit o atë, se je babi mirë, je babi mirë sëse na ke falur birin tëndë, që nga qieli që u bën njëri për ne, duke mohuar, duke mos mohuar i një vetë, por u bën njëri për ne. Në liturgjinë e ti, Monsignor Massafra ka predikuar për paqe dhe besim, si rruga e vetme e shpëtimit të shpirtit dhe shoqërisë. Po ashtu, në vigjilin e Krishtlindjes, ceremonitë fetare janë celebruar në gjitha kishat katolike dhe ato ortodokse qytetit të Shkodrës. Besimtarët e krishterë kanë festuar këtë ditë të shpresës dhe shpëtimit të njerëzimit në atmosferë të gëzueshme, të shoqëruar me urime ndaj gjithë besimtarëve.